Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel, ritakohemi së bashku me ofertën e ditës, si çdo ditë tani më nga hëna në të premte në ekranin e vetëm dedikuar turizmit Premium Channel. Sot në episodin e ofertës së ditës do të kemi një resort të cilin nuk e kemi trajtuar më herët, por nuk do të kemi asnjë të ftuar në studio pasi gjatë një workshopi të organizuar nga Vastur Operator pata kënaqësinë të kisha të ftuar përfaqësuesin e Diamond Hotels Group, një rjet resortesh me 5 yje të pozicionuar në zonën e Sidës me 4 resorte ku secili prej tyre ofron shërbime të ndryshme për çdo kategori pushuesi. Të katra këto resorte sjellin jo vetëm cilësinë më të lartë të shërbimit, por gjithashtu edhe një shumëllojshmëri opsioner sa i takon akomodimit, kulinaris, por edhe argëtimit, një nga pikat kyçe dhe kryesore të në fakt dëshirës të gjithë pushuesve në momentin që i mendojnë pushimet e tyre në resortet e Antalyas. Bëhet fjalë për një rrjet të resortesh që sjellin jo vetëm diferencën në zonën e Sidës, një nga zonat më të frekuentuara dhe më të pëlqyera nga turistët, jo vetëm për shkak të jetës së gjallë të qytetit përgjatë paradites, por ndoshta edhe përgjatë mbrëmjes, në rast se do dëshironi që të eksploroni disi jetën e pasditave otomane, por gjithashtu nga ana tjetër bëhet fjalë për resorte të cilat janë kompakte dhe do të keni mundësinë që ti aksesoni në mënyrë mjaft të thjeshtë në rast se do të jeni duke pushuar me familjen tuaj. Tre prej këtyre resorteve janë të përshtatshme për të gjithë familjen, ndërsa njëri prej tyre është dedikuar tërësisht të rriturve, pra të gjithë atyre që duan të shijojnë muajin e mjaltit pa u shqetësuar nga zhurmat të fëmijëve, por gjithashtu edhe me programe të dedikuara për të kaluar sa më shumë kohë me të dashurit e tyre të zemrës. Për secilin nga këto do të keni mundësinë që të ndiqni në insertin e përgatitur informacionet e nevojshme për të bërë diferencën njëra nga tjetra, por gjithashtu edhe për të njohur me të gjitha rrisitë dhe konceptin që këto resorte sjellin për ju. Ndjekim insertin dhe rikthehemi në studio. Shtëpia juaj e verës ju pret në Side, në zonën më të vizituar të Antalyas, specifikisht. Grupi resorteve Diamond ka hapur dyert për të mikpritur secilin prej jush duke plotësuar çdo pritshmëri tuajën. Diamond Resorts ka menduar gjithçka për t'ju ndihmuar të relaksoheni, të rilidheni me veten dhe të shkëputeni nga përditshmëria e lodhshme dhe stresuese. Diamond Deluxe është hapur për ju çdo ditë të vitit me 288 dhoma në një sipërfaqe prej 10.000 metra shkatror në Side. Dhoma komode, pishina higjienike, lojra argëtuese, argëtim muzikor gjatë natës, ushqime të shijshme dhe një trajtim me 5 yje ju pret në ambientet e këtij resorti. We have got 4 different hotels in Side. You know Side in the so popular destination in Antalya. Diamond Hotels ka 4 resorte të ndryshëm në zonën e Sides, e cila është mjaft e njohur në Antalya. Diamond Group Hotels daton vitin 2002 në industrinë e turizmit me 4 resortet e tij në konceptin ultra all inclusive. Të gjithë këto resorte kanë klasifikimet e tyre bazuar në kërkesat e klientëve. Diamond Premium dhe Diamond Deluxe janë një klasifikim më ekskluziv, ndërsa Diamond Beach dhe Diamond Elite janë disi më kompakt në të njëjtin koncept ultra all inclusive, por dedikuar më së shumti tek pushimet familjare ose tek ata që duan të kalojnë muajin e mjaltit këtu. Ndërkohë, dua të specifikoj se Diamond Elite është i dedikuar tërësisht të rriturve në konceptin adults only, ndërsa tre të tjerët mikpresin çdo kategori pushuesi. Sa kaq, Diamond Deluxe është krijuar në vitin 2021, çka nënkupton se është ende i ri, duke u akomoduar dhe pushuar nën kushtet më bashkohore. Ne prej vitesh kemi kryesuar tregun evropian të pushuesve dhe dy vitet e fundit kryesisht atë gjerman. Të gjitha resortet janë të rezervuara tërësisht gjatë sezonit, por Diamond Deluxe qëndron i hapur dhe operon gjatë gjithë vitit. Një tjetër gur i çmuar i këtij rrjeti resortesh është edhe Diamond Premium Hotel and Spa me vendodhje në Side, bukurinë unike të Mesdheut si adresa e vetme për luks, rehati dhe pushime të këndshme. Lumturia në çdo hap është e mundur në Diamond Premium, ideal për të gjitha çiftet që duan të shijojnë një muaj mjalti unik. Ky vend është shumë më tepër se sa thjesht një pushim me 5 yje. Probably you know in Side. Zona e Sides është një nga më të frekuentuarat në Antalya, ku numëron më shumë se 10 milion vizitorë dhe duhet thënë që klientela jon është më së shumti familjare në të katërta resortet.
Sa i takon kulinarisë, vlen të theksoj se përpos restorantit kryesor ku ne shërbejmë 24/7, kemi edhe shumë restorante a la carte. Tek Diamond Deluxe janë plot 4 restorante a la carte, ajo italiane, otomane, turke dhe restoranti i peshkut. 7/24 house services, but extra we have got to a la carte. For example, Diamond Deluxe we have got 4 different a la carte. Por ne kujdesemi që menuja në kuzhinë të përshtatet me klientelën. Për shembull, nëse më së shumti në restorantin ton ndodhen rus, atëherë ne gatisim më shumë nga gatimet e tyre. Kur kemi gjerman, bëjmë të njëjtën gjë. Kështu ndodh edhe kur mirpresim shqiptarët, duke u kujdesur që ju të gjeni të shërbyera sa më shumë nga pjatat tuaja tradicionale. Diamond Elite Hotel and Spa, një nga 4 resortet e këtij rrjeti, është gati t'ju dhurojë pushimet që meritoni. Duke nisur me shërbimet që variojnë nga pishina në plazh, ushqimi i shijshëm deri tek aktivitetet argëtuese nga klubi i natës në qendrën e fitnessit, gjithçka ju nevojitet brenda një resorti kompakt, lehtësisht aksesueshëm ku mund të shijoni pushimet tuaja verore në maksimum. So, of course, with all hotels, we have got in all days activity is pool activity. Në të gjitha resortet e Diamond ka një larmi aktivitetesh që nisin qysh në orët e para të mëngjesit dhe mbarojnë në mbrëmje vonë. Këtu mund të përmend aktivitetet në pishinë, në zonën e plazhit apo ato me të ftuar special. Gjatë pikut të sezonit ne organizojmë festa në ambientet e pishinës që preferohen shumë nga mysafirët tanë. Ajo çka ne na bën të veçantë është kënaqësia e të gjithë atyre që i besojnë pushimet e tyre tek ne, ndaj edhe Diamond Group Hotels synon të jetë për herë lider në treg. Jo më kot, Antalya prej vitesh konsiderohet edhe si kryeqyteti i turizmit. Resorte të këtij kalibri me 5 yje, me një larmi opsionesh akomodimi, argëtimi, kulinarie dhe trajtimi ndaj vetes, nuk mund të mos tërheqin vëmendjen e turistëve nga çdo sep i botës. Diamond Group Hotels ju fton të pushoni në zemër të natyrës, pa ju munguar asgjë nga çfarë do donit për pushimet tuaja të ëndrave. Jemi rikthyer në studio pasi keni ndjekur insertin dhe besoj keni marrë të gjithë informacionin e nevojshëm sa i takon të gjithë resorteve të rrjetit Diamond që në fakt sikurse kanë dhe emrin, sjellin dhe shërbimin për të gjithë ju, me shërbimin e tyre ultra all inclusive, me restorante pafund a la carte, me argëtim nga orët e para të mëngjesit deri në mbrëmje vonë, të pozicionuar në zonën më perfekte të mundshme të Antalyas për ata që duan në fakt edhe gjelbërimin, por edhe detjen e pasër, por edhe jetën e pazites dhe jetën e natës. Bëhet fjalë për një rrjet resorte që nuk duhet mungojë kursesi së paku një herë në eksperiencën tuaj të pushimeve në Antalya. Të gjitha të dhënat sa i takon paketave të pushimeve janë të afishuara në pjesën e poshtme të ekranit, ku do të merrni vesh datën e nisjes, por gjithashtu edhe çmimet promocionale, të cilat do të jenë aktive përgjatë gjithë muajit qershor. Fal partneritetit që Vastur Operator ka me këto resorte, të cilat nuk mund të jenë kursesi tjetër përveç se më të mirat. Ne do të shihemi nesër me një tjetër resort për të prezantuar në një nga zonat më të kërkuara të Antalyas, por gjithashtu edhe me të ftuar special në një agjenci të cilën kemi shumë kohë pa e pasur në studio. Do të shihemi nesër. Deri atëherë, mirupafshim.